Shënohet viktima e dytë nga i ftohti që ka kapur vendin prej 4 ditësh. Një 54 vjeçar ka humbur jetën në Sarandë. Leonard Beqiri u gjet nga policia në gjendje të rëndë dhe në kushte të mjerueshme në një banesë të braktisur në lagjën numër 2 të Sarandës. Beqiri është dërguar në spital nga policia, por ai ka ndëruar jetë. Pavarësisht në rryrje së mjekve, Leonard Beqiri ka humbur jetën pak minuta pasi ka mbërritur në spital. Burime nga spitali Sarandës bëjnë me dije se vdekja 54 vjeçarit ka ardhur për shkak të të ftohtit dhe keq ushqyerjes. Burime nga policia e Sarandës bëjnë me dije se Beqiri kishte konsumuar edhe alkol, një tjetër shkak që mund t'i kesjet vdekjen për shkak se vuante nga disa sëmundje. Leonard Beqiri jetonte prej kosh në një automjet të braktisur, por temperaturat e ulta e kanë detyruar që të shkonte të strehoj në një banesë. 54 vjeçari nuk ishte familje dhe jetonte i vetëm në rrugë. Ai shpesh ishte çuar në urgjencën e spitalit të Sarandës. Një ditë më parë në qytetin e Durrësit humbi jetën një tjetër person për shkak të të ftohtit. Arben Sulo gjithashtu i pastreu gjeti pajet në rrugë në lagjën numër 17 të qytetit bregdetar. Sipas mjekëve, ai kishte humbur jetën për shkak të temperaturave të ulta dhe për faktin se nuk ishte një banesë. Ndërkohë edhe në Gjirokastër është shënuar një viktim për shkaqe aksidentale. Vasil Kaçi, 54 vjeç, humbi jetën pasi ra nga tarraca e banesës. Ai ishte ngjitur për të rregulluar tubacionet e ujit, por rrëshqiti për shkak të pranisë së akullit në tarracë.